Jemi me lajmin e fundit, do të shkojmë pamje drejt për drejta nga SPAK aty u Gazmend Bardhi po mbani deklaratë për mediat. Ndjekim së bashku. Me persona të dhe menjëherë sapo jam njohur me to, kam vënë në dieni prokurorinë e posaçme sepse në këtë rast kjo ka të bëjë edhe me kredibilitetin e vet prokurisë posaçme dhe me faktin që individ të caktuar me qëllime kriminale përdorin të dhëna që si rregull administrohen nga kjo prokurori, duke sajuar përmbajtje të rreme me qëllim shantazhimin e një deputeti të kuvendit të Shqipërisë. Është tashmë zyrtarisht e konfirmuar që ai format në ato procese verbale nuk ekzistojnë në përgjimet zyrtare të skajet CC-s që administron prokuroria e posaçme. Unë jam duke mbledhur sigurisht të dhënat edhe për mediat që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, ti pasqyrojnë si të vërteta, sepse po bëhen me dashje apo pa dashje pjesë e skemës shantazhushe se ndaj një deputeti të kuvendit të Shqipërisë. Së dyti, SPAK ka marrë gjitha të dhënat e nevojshme me qëllim që të identifikoj nga ka ardhur mesazhi në telefonin tim për të identifikuar sigurisht dhe autorët e këtij krimi të rënd, por edhe autorët dhe motivet e tyre. Jo, nuk kam asnjë dyshim, un kam besim që nuk është vetëm në interesin tim personal, sepse qëllimi i tyre kanë qenë të shantazhojnë Gazmend Bardhin me prodhime të lajmeve të rreme. Un nuk shantazhohem ku bëhet fjalë për mbrojtje të interesit publik, do të vazhdoj të bëj të njëjtën detyrë siç e kam bërë gjerm sot, po un kam bindjen e plot që kjo është edhe një çështje në interes të prokurisë së posaçme. Askush nuk mund të guxojë të fabrikojë të dhëna të rreme dhe t'ia faturoj atë prokurisë së posaçme. Do të bëj mendoni se ky shantazhim ka ardhur pas deklaratave tuaja në parlament që flisin për disa kodë skaj dhe për përfshirje për policisë. Patjetër. Prandaj dhe un jam drejtuar prokurisë së posaçme sepse dyshimi im është që personat që kanë sajuar këtë veprim kriminal janë ose subjekte të krimit organizuar ose persona publik, pra zyrtar të lartë publik, cilët dalin realisht në përgjimet e skaj ECC-s. Nuk më mori kush në pyetje se nuk kam marrë për të marrë në pyetje, se nuk kam kryer. Siç ju e dini, fletëthirrjet i dhash sqarime prokurorëve Dumani dhe Shehu, sqarime, nuk dhash sqarime, por i vura në dispozicion telefonin tim së bashku me ekspertët dhe do ta them sepse televizioni juaj është një prej atyre që sot e kësaj dite nderuar, sot e kësaj dite i referon ato si procese verbale të vërteta, ndërkohë që ato duken me sy të lirë që janë një mashtrim. Unë i publikova duke thënë që janë sajim, ndërsa ju e nderuar, me gjithë respekti që unë kam për ju personalisht, por dhe për median në tërsi, vazhdoni të pasqyroni sikur ato janë, po ato procese verbale mu tha zyrtarisht nga prokurorët, që ato procese verbale nuk ekzistojnë. Dhe ju jeni gazetar që mbuloni këtë prokurori dhe e dini se si është formati i procesit verbal të këqyrjes së të dhënave të skaj ECC-s.